Pam. E zgjedhet me një farë, me një farë fund. Kam pasur edhe momente tjera të tilla të cilat. Kaq ofër nuk besoj se kanë qenë ndonjëherë, kaq e pa qenë. Kaq ofër, jo, shumë ofër ka qenë. Atëherë ka qenë më së ofërmi, zgjedhjet në fakt kur garuan Trump dhe Clinton, pritjet kanë qenë që do të fitoj Clinton, edhe sa ajo me votën popullore ka fitu, e po e mandej, që që do të ishte interesant nëse fiton kësaj herë, që nësë do doja të fiton të Trumpin dorë në zemër. Se unë, do është jemi me Trumpin, dhe? Jo, asë njëherë. Dhe mendoj që do të ishte hera dy që a e fiton kundër një kandidate grua, sepse me Bidenin e humbi e garen. Unë shpresoj që kësaj herë do të fitoj zonja Harris, jo vetëm për faktin se si shta Agnesa dëmbë... Ashtë pak problematike në Amerikë të mendohet një president e grua? Menoj që ju është, por menoj që tashmë edhe atje është arrit një pjekuri nëse mund të quaj ashtu, kur janë thyë ato tabu, sepse në kaluren është mendu që president duhet jetë një bur i bardhë. E para u thuj ato që tha Labi që me Obama, ndonë në atë ko kam që në Amerikë, kur ka pas një entuziasm shumë të madhë, sidomos në mesin e studentve, botës intelektuale, por edhe të botës Hollywoodit, edhe në atë ko Hollywoodit e ka përkra shumë Obama, që është shumë në gjashme tani, nëse ishe aktorët... Hollywoodi edhe rock'n'rolli edhe popi edhe skena, zakonisht është me demokratë. Por nuk jenë aq aktiv në bërjën thirje për të vëtuar. Kanë qenë aktiv ata, kanë qenë aktiv në secilin variant. Por më saro se kanë qenë njës Hollywoodit, kanë qenë edhe republikan. Në më dhe Reagani vjen nga bota Hollywoodit, kanë qenë president republikan, apo jo. Ose Schwarzenegger. Ose vërtet, edhe Joe Perry. Edhe Joe Perry, edhe Joe Perry që është gitaristi i Aerosmith, kanë qenë për republikan. Amo Steven Tyler që është frontmeni ka qenë për demokratë. Bile, ata republikanit drejt për drejt kanë garuar. Sot është Bruce Springsteen për demokratë, është Bon Jovi për demokratë, është Taylor Swift, janë gjithë këta cilë t'i japin. Po kjo nuk e bën diferencën, kjo e ka një rol. Diferencën, ajo që ka unë mendoj, që ka i dalon shumë këta dy kandidatë, përveç politika në përgjësi, është njëra, ose të pak e në muaj e që kam ka bo për shtypje dhe për këtë nuk e fare, nuk e admiroj Trumpin, është njëra si i trajton minoritetet, ose grupet e ndryshme etnike atje. A i madje i ka fyër në format të ndryshme dhe dyta, po ashtu njëra si i ka, shpesher madje i ka fyër gratë. Sidomos gratë që nuk janë të martuara dhe janë krye familjare, ka posë edhe zëvend si ti, aj që garon për VP, për zëvend president, ka pos ma djeni shprej që asë nuk du ta rikujtoj tani, po një këgjë fyese, në konë kur diskutohej IVF e kështu më radhë. Pra, politikat e Trumpit janë e cenojnë, do të thëja, onë lirin e grave. Jo vetëm për qështën e abortit, sepse unë pajtohë me zonjen Harris kur thotë se nuk duhet jetë qeveria ajo që t'ju të regoj grave se qëfar duhet të bëjnë ato qoftë edhe me trupin e tyre, që është politik më majtë natyrisht, por edhe minoritetet. Dhe më thonë, e mbaj men në debatin e parë dhe të fundit, që e patën Harris dhe Trump, që u bëm andej me në gjitha rjetet sociale, kur Trump i akuzon, sidomos hispanikët, duke thënë se në Springfield, në njën nga qytetet amerikane, ata po i hanë, kafshët tona shtëpijake, dhe më dhënë që ishte absurde, dhe shumë shpesh ka pos deklarata që në mendimin tim nuk i takojnë asë një kandidati për një asamblet, dhe me ashtu, e jo për president Amerikan, sepse kanë qenë të jetë të pa matur, ama dje fyese për një numër të votuesve Amerikan. E mos themi mandej që, asë është fusha e në politika, dhe këtë ndonë se ne debatojmë gjdo mbrëmje pothuaj se në politiko, për mendimin tem është kogja i pa parashikushëm dhe si t'il edhe i pa prodhën pasiguri. Sepse askush nuk e... Ne dim qëfar do të veproj zonja Harris apo demokratet përgjësi në disa prej politikave të jashtme edhe si do mos konfliktet aktuale. Por shumë e pa qartë mënyra se si do t'i zgjidh Trumpi këto konë, ose si do t'ndikoj në zgjidhin e tyre konflikte. Letë fokusohemi në këtë drejtim, tek sa po përpiqemi të marim edhe natyrisht inputet veçanta për të oqeanit, e pas kam pak disbalansuar panelin e debatit, që kanë gjithë.